Spicy Show. Spicy Show. Akoma të du, flak po më del mu. Zemra lot më pikon, ti më ke harru, sa më ke lëndu. Se me tjetrin shkon e akoma të du, flak po më del mu. Zemra lot më pikon, ti më ke harru, sa më ke lëndu. Se me tjetrin shkon. Bam! Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në Spicy Show, në edicionin Summer. Edhe kam nderë me pas këtu Bardhin, një shok temin. Bardh, mirë se vjen në Spicy Show. Faleminderit Tuni për ftesën, mirë se ju gjej. A unë të humë që ftesën, a kjo ardhë ti me zërë këtu? Faleminderit edhe kogja një vokal të mirë. Faleminderit. Enverin e një? Ja. Qysh besin një Enverin? Ja. Ah, okej. Okay. Njoftu në masanej. Bardh, faleminderit që je edhe një herë. Faleminderit Besoj ti. që pe ndjek konceptin e emisionit. Po. Të ka ro me pasë. Po, e kam shqyrë, patjetër. Po. Edhe, po ta hapës një farë lloj këshille, para se m'ja nis. Hajde. Të pjede që këtu djegin. Gjigja. Këtu gjigja. Në këtë edicion i kemi vetëm 5 sosa, okej? Do thonë, fillon pima tetës Ma deri pas ke bo me zbritje tash. Zbritje, taman. Edhe një këshill që mos i prek, në raft në i pikë të ngesh, mos zakonisht kur të hanë djeg, Kështu, më. mas i dalin lot, Okej. shkojnë njerëz i fukojnë sytë. Gabim, Okej. zban, Error. haram. Okej. Para se m'ja nis, Bardh, je super këngëtar, këto Faleminderit. Këna bisedu plot herë që për mu je një artist shumë i kompletum. Për publikun, do më thonë, Bardhi është edhe artist, po edhe njëjtën kohë është edhe stilist. Se ka kogja një vibe kështu të mirë. Muzikën e fundit që e ke lancu Stafali, Po. a bën veç pak një pjesë vogël kështu? Patjetër. Hajde. Me qef. Erën pres vjet më marri, dashurin që kam si zjarri, se unë për të nuk jetoj më. Hala du po do të stafali, dashurin që kam si zjarri, nëse më do, t'lutem mos shko. Thank you. Bardh, veç suksese. Faleminderit shumë. Para se m'ja fillu, okej. Shkojmë me sosën e parë. Edhe pyetjen e parë, okej. Po, një herë po ta qes kështu, veç m'ja një pak Veç me erë. bë pak. Kjo sos thirret Son of the Zombie. Son of Zombie. Në shkollën e Scovildit mbi 30.000. E ka një sije, një sije. E ka një shije, pak barbecue që i kemi na atje në, sikur që i kemi na në Zvicër. Ke Zvicra. Po, zakonisht McDonald's që i hami, është Okej. një të shije. Një për kene? Ka dola foto, po, mirë është. Spicy. Hajde. Mos shet shumë veç. A mu nuk djeg që kjo. Pa gjënaqet ka. E be bardh. Okej, qëlloni qas vetës, ha? Se menojmë që... Ha? Ja qëlloni e mu që ko gjo. Oh, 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 oh. Hajde bardh, ma shpejt lutëm. Se na bje dilli, këtu tani s'shihen i mozhet sen. E bojna Po. si gjithë këtë farë, Që si gjelle ka e po. Pasuri këtë prishet. pasuri prish. Kujë e ka najnë shije, no? Nice kjo shumë. Bardh, Nice. për njerëz që nuk e din kush o Bardhi, mm. pse e shpjegova pak më herët, që ki më na thonë për shembull për karrierën tonë si muzikant, po edhe si stilist. Se e di që i ke edhe tre salone, je edhe biznesmen, në të kohë. Shpjegona pak qëtë pjesë. Unë jam Bardhi, sem që për gjumit. Jo, unë jam Bardhi, jam këngëtar. E dim që je Bardhi, po tash. Kënaj prej fëmijëza, dhe më thonë me, këna kënu gjithë me botën tem non-stop. Okej. Edhe jetoj në Zvicër për ndryshe, edhe i kam tre salonat flokëve. Okej. Edhe, po mas shumë të mirëna me muzikë. Në cilën vend në Zvicër që ato saloni? E kam në Gjenevë 2 edhe një e kam Mangsh, afër Lozanës. Po, po dhe afër Lozanës. Po. Që mu më ka ra me një salon të Bardhit, mu kanë, një që është talent, po besoj që suksesi që vjen, vjen prej punës, edhe shko është e mirë se njerëzit që vinë, si ti nuk e linë në Zvicër, Ja. se edhe i kini Jo, thënë kam shumë kujtë shpejt, po. po. Full, dhe më thonë, sikur me pas lind atje, e që është e mirë se, dhe më thonë, njerëz që shkojnë, a ke po arrisin gjithë, si janë, ju që thojnë të na janë tund, po e kanë atë mindsetin që kur shkojnë jashtë, mu akmer pak e me thonë, ok, kam me arrit. Po. Edhe, unë e na kena besetu pleter këtë pjesë, unë e di që i person që punon shumë, po edhe në muzikë je person që jep shumë, kallzona pak këtë pjesën e zhanrit të muzikës, çfarë zhanri bën, Po, cili është direksioni jot artistik, që më është më na thonë? Po, muj me knu shumë lloje zhanra, po ku e kom po vetën çdo herë e kom po në balada, se çdo herë prej fëmijë kom në balada. Me vujt. Mi po, prej kështu, Mi prej kështu ke, tamam. më bon tërk, cërk. tërk. E, bre. E, si që e po libët, bro, më prej. E, dhe më Po na thonë, e thanë, ato se, a, mirë. falje. A, E, dhe më balada mas shumë të, dhe më ku e një vetën, po, muj me bon, më marrë mendja që kam e provu edhe diçka tjetër pak. Okej. Qëre, a i bën baladat se të pëlqejnë a që lypën në treg? Po, Ka dallim, a? më pëlqejnë edhe lypën, dyjat. Okej, dy edhe më thonë Se më pëlqejnë këm këndu gjithë, dhe më thonë balada, po edhe njerëz kanë nevojë për balada, jo krejt, po një përqindje. Një përqindje. Po, ku e gjojnë vetin për shembull te një këngë jeme ose diku tjetër, po më parasysh. Okej. Ani Bardh, shumë mirë. Vazhdojmë me sosën e dytë. Da Bomba Evolucion. Da Bomb Evolucion. Në shkallën e Scovildit mbi 200.000. Kjo e ka një shije ju të merë, po diqysh t'ithta, din ato kaçat e ithta që janë të prishta, njëjtë. Amo, me djeg djeg. Hajde më po të kallzoj kështu drejt. Edhe, mas jo është sos djegs, po edhe një pyetje pak djegs. Hajt. Shkojnë bashkë. Po, ja, shkojnë, shkojnë. Bardh, e di që e përcjell shumë Bigun, okej? Po. Tash edicioni i ri janë të fillu që kone, harrova ketë mi qitë vetës. Qete, vakse Ja, përcjellën. Për mrena, për shembull, në Big, qa kishe mujt me dhomë ti, për shembull? Big Kishe man. kon lojtari i Bigut, okej? Ose si banori i Bigut, në fakt. Po, tash me... Haj, haj susin, ja, ne? A, me unë, Ko... E ikë me njerë. Ko, ko bërë si rran idiotit. Po. Po, po. Uf. Zeher. Apo djeg? Heq. Ja, kemi djeg. Ku, ku. Veç i dytë jo që kjo? Po, që kjo ishte i dyti. Okej. Që ke pyetja ne? Pyetja ke... Para... Uaj! Që Do ta kallim dushkun ta qoj Na në Havaje Do ta kallim spajsin ta qoj Ka na djege po Që po njësh? A po e, me njerë E ku po të kop mu që të këtë kafyzi? Në fllon pak ma ka shtramu kështu po Po në rregull na. Që të sene ka të mirë kjo. Te Bigu kem. Po, te Bigu. Uf. Oh. Po fjallë, mujna me thonë shumë fjallë, po në ma shumë kam vepra, Okej. edhe kisha menu që isha kon një banor, A kishe një, do më thonë? kisha pos shef me provu si eksperiencë. Edhe kisha pos, me nej që kisha me kon një banori. i përfullur edhe që kisha dhonë shumë shpijes. Okej, a beson që a menon, fal. Që i ka mungu diçka për shembull një profil si Bardhi dhe edicioni kalum? Më i me thonë, që po, Okej. Why not? Po për çfarë arsye për shembull? Çka i ka mungu saksisht? Çka saksisht? Do speca djeks, a? Ku? Shumë djeks. Tu ka kushtit. Ndonë me të i dyti tash. A, po thua? Po, me bo loj ma shumë, Je veç më fokusu të çiftet, nështë po, ma shumë me bo loj. ma Debate, shumë, po, që se ma ka shumë me mungu, bo, po thu debate ma shumë se sa. Ka mungu, po. Okej, më thëmë je pro debato. Po ti tash. Sikur në shtetet tjera që bojnë për shembull, Po. debate ma shumë. Po thonë je njëri debate, kështu jo hin sa kisa. Gjithanshëm. Ah. Aha. Po që tash ti? Po po të bë. Okej. Pe morëm parasysh je lojtar i Bigut. Hajde. Okej. A kishe A ishe kon, a kishe një fillim, a kishe një për shembull mas një muje, qysh e kanë zakon për shembull. Qefi, Profila që i zgjedhin. kisha posë me një fillim. Okej. Po. Okej. Po, Okej. Me nejt për veti shumë fillim kisha kisha ma mirë, edhe kisha posë. Okej. Për ndryshe, a ftesën a të kanë bo, alo, s'ke mor, alo? Jo, për ndryshe, je për loj, jo që veç të njof edhe, po e di se çfarë kapaciteti ki, edhe ki një profil kogja interesant, po para se me shku te profili tjetër, shkoj me pyetjen tjetër, se kogja që këtë djek, për me, a ke unë nërë djeks ma të fort? Never, kurr. Po është zote. Jo, vallaj. Ja. Shkoj i dyti do mund ma i djeks, unë që kam humër di tash. Ja be, në jetën tonë. Në jetën teme. Shkoj me Pra që Gjebraili ka Exoresco. Exoresco. Në shkollën e Scovildit mbi 1.4 milion. Për ndryshe, pyetja është Pyetja radhës. Koko. O, nale, dorën. Pa, harroj se që kjo pak ma. Ma pak djeks. Jo, nuk e. Jo, se është ma liked, a vëdin? E ko pak teksturën ma ndryshe, se kja pak si llaqe, kja pak si ujë, a vëdin? Po që, pe që e thonë njëjtë. Po njëjtë e kishtë ditën tek. E ngjyta. Bardh, O, kuku do. për shembull, Bardh, ti e di që e ki zhandrin tan, okej? Balada, po pi balada, cili artist pëlqen, atë cili nuk të pëlqen. Oh, Amo njerë haje susën, okej? kuku. Mos i kam ali këtë alonet bja pak se. E, Wow, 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 zehër. Par ere. Par ere bërlaft i vika. Nuk e do ditë as me gjetë. Balada. Ka shumë artista që kisha mujtë, ose që kisha pasur me bon. Ka shumë artista që kënojnë mirë, këngëtar, kisha mujtë me bon me Donin, për shembull, Ramadan Krasniqi, e ka Okej. shumë, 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 shumë të mirë. Po, e përshëndesim. Legendën e përshëndesim. Me kënë s'kisha bon. Me reper. Zhandre njëjtë. Me kënë s'kisha bon, nuk di valloj. S'po di që më thonë. Kanë me precizu bash. Jo veç muzik, po nashta që nuk shkon mua beti edhe mundet mos më kon kur fiti, do më thonë me ta. Ose që s'pëlqen, kështu të shë. Me kënë s'kisha mujtë me bon. A ne hajde nesër të thonë ai përgjigjen. Nuk e di pa të zotin. Gjoma një. Me ta gjithë një Botrin të bën edhe ai balada. Botrin të meri për shembull. Po do botrin të. Maj, me botën të mirë. Mu më pëlqen për veti. Po që në mu, po nështë Që nuk shkon. që nuk shkojmë. Ua. Ua. Oke, më të pason mundësia për shembull e donin. Se mas janë është legjend, a kishe bon ai fit, apo thu e kishe prit një farë momenti duhur, a. Mu më dha mundësia me gjithë qef. Po thua? Po. Okej. Po pse tamam për shembull muzika Doni ty pëlqen kështu? Zonën e ko... Veç do vokal, veç ku ta dëgjojmë dikon, ku ta lëshojmë dikon. Donën e demina që Doni është. Është unik. Identitetin e ka tamam të vetin. Ramadan Krasniqi. Okej, do të thonë ata tjerë që menojnë me bon. Ka shumë që kënojnë, amo, nejse, më është mjo afu nga ata, mu identifikoj në këna. Okej. Bardh apo djeg? Pak. A pak a shumë? Pak, pak a mua e kena thonë bro, pas si shumë. A, do thotë që ke alo po djeg që kjo? Pak si shumë, e pora të më djeg. A mo kam fry boost? Ketë filler, pasha zotin. Që po shirë? Aj, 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 për ndryshe, Bardhi ka shumë talent edhe në imitime, po kë është pak i marrushëm, si djalosh. Tash ke gëjen. Do pa bësh me djeg, sa që të veç, në veç do me kollë, venin do me kollë. E, bre. Ko pa bësh para me në këtë tjetri. A, kjo po të kallzoj helm. Po, a po shku me provu ka po? E provojmë pak. A, po po? Po, e provojmë. Qëre, këto kem zakon, s'po të raj, do të si cilin me amush njëri tjetër, amu kogja Oj. fort. Fort? Po. I vet, e vet Ata që sën ty ti mu që. Po. Hale, tjetër. Voodoo Reaper në shkollën e Scovildit mbi 1.5 milion. A shkojmë? Po, shkojmë. Qëto, po ta qas pak, a? Po, jo, që. Po, jo, pak po ta qas, pret. Bardh, uf. Qa është? Këtë do më Pak myt, tash, ej. po ma qet pak mu që të zëmë këqit, halo. Ah. Pak. Shti pak. Batllovo, po. Jemi në liqenin e Batllavës. Bardh, para se më përgjigj një ta Se bëj bëj, ma pyetjen. ka shtramu që të veshin që të gjysën e fjolës, po të një folëm knej pak. Bardh, Orna. para se me ta bëj pyetjen. Fal. Okej. Pe hojmë si shpejt, edhe ta shtoj pyetjen. Se problem. A jemi okej? Speed kete kena, i Po, okej. Qështu, do më thonë bëtë shka me të fut kështë në djathë. Veç e knej, se që knej e të rëgjë tash. Go. Ja ma bro, që shumë të ke gjithë ku. Ah, ba që. Një, do të shpejt, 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 shpejt. Gec. Ah. Shpejt. Bardh. Pse gurbeqarët sënojnë gjithë me ardhë me bo muzikë në Kosovë? Ta diasporës. Kysh? Va, va. Qa be sot s'po të djeg? djeg, jo, heq. Ja, s'djeg. Është po më letojnë veç pak. Letojnë se balada. Bere bërë një lopë që të... Se tomlis për na dalga. Një besi nuk djeg që ky. Hiq. Voodoo Reaper. Po gja një sos ikonike këtu në Spicy Show. Kja që të me fol kinezisht. Tash djegs plus djegs plus djegs, e di qa mu ka bo këtu? E di. Double spicy. E mirë është. Lloj. Ku është to që nuk djeg veç ra. Pse vin, pse t'joshtet vin këtu? Po. Në gurbeti, do më thonë. Po dhe? Po vinë Kosovë se e para tregu shqiptar është këtë do më thonë nivel, edhe e gjojnë vetin ma mirë, do më thonë me producentat, kena producenta shumë të fort, edhe e një vetin su konë shpit vetë me një fjallë, edhe gjenë vetin ma mirë këto. Menaj që kjo është arsyeja pse dojnë me bo muzikë ma shumë në Kosovë se në Zvicër. Okej. Plus, Që po njes? Spicy. Qelmino, gjoma të drita. Ta shone, veç jem të imagjinu tjetëri shka është. Imagjinu. Që s'ma bja bro do helëm. Ma mi që t'ma do helëm, edhe më të më kejtë. E kem do domestos që Mo që ti bashira dhe mesës pivike. Po. Ja moje vete badihava. Bardh. Këna një muzikë për gurbeqartë. Për gurbeqartë? Po. Këta më për pak. A, po, ja, që është tash. A i ki satelitat me vete. Për Mitrovicën diçka? Ha? Për gurbeqartë? Qka ka zogu që po qan, ka lan shpi, ka lan vatane. O ka lan motra e vlazni, e ka ardhur në gurbet zije. Ka lan motra e vlazni, e ka ardhur në gurbet zije. Nuk e dojka. Ja, është problem me kënu. Po që ka zoni, ama me djekst, po se pasan ditë. Ta shprej su editor me mu, Po. full djekst shpej, frigoriferi, spicy. Ama është tira më koncentrua, ke po. Qka ka zogu që po kesh, kështë të thonë qatë që... E, po, valla. U bardh, për ndryshe a jenë lidhje. Jetën personale, pak se njerëzit për me nuk e linë. Orna? Orna. A është lidhje bardhi? I lidht. Ju me kënë, po kështu... Zakonisht këto mbim pantullat lidhna me rrëp. E, Shka me thonë që ta me kallzua ju? Tjetën. Ku është këto, ku është këto... Ku është këto, po. A bro, këto e din qiellza këto me. Qështu më ka këtej? Jeve. Ah. Bardh, Na dogji. që po njëshve? A po do të omër, alo? Stop spicy. Po. Do të omër. Ha, si dush merë në gotë teme, po. Shkoj ma pak me ujë. Më ujë thujnë që djeg ma shumë. Se nuk ta... Ta më qumshti... Qumshti ta ban. Ah, mo Ej. shkoj dhe full. Le ma shishe. Si kem sponsor, alo? Ah, hajtë më në këto be qumshti vita. La, la. Bardh, e kam një lujë. Hajde. Do shpe zgjedh artistën ma seksi në estradë, ose ma e bukura, okej? Po unë ti bëj domethënë dy persona, dy personazhe t'jap, të shpe bo, për shembull, ta hapi, Dhurata vjes Era, do shme zgjedh. Po, po ta bëj, hajt, Dhurata vjes Era, kërë e kështë zgjedh. A më thosh ashtu? Po, Dhurata. Dhurata, okej. Dhurata Ira Istrifi. Dhurata. E thasha, më falni. A ne, e leni më toshta. Ë, Dhurata Dafina. Dafi. Okej. Dafi Elvana Gjata. El Dafi. Okej. Ua. Dafina Shërete Beluli. A shërit e Beluli. Shërete Beluli. Gjo më bënjë. Okej. Shërete Beluli, Shkurte Fejza. Shëretja. Shëretja, okej. Shka po shëret e bëne. Shërete Beluli apo ka da bese kështë e thonë apo Rina Bolaj. Hajde pëndrojmë pak, Rina. Rina, okej. Rina Bolaj, Adrina Ismaili. Kjo këshyre e qirin tem. Adelin, boj Adelin. Adelin më jetë koko. E lojt e vetën ketë. Ka që të djekë, s'majnë qëtu në jacuzzi. Në jacuzzi. Është ftof. Nuk ta heka jacuzzi tash. Ja, shans keq. Do thom Adelina. Adelina. Okej. Do thom Adelina për ty është ma seksi në estradë. Okej. Okej. Shkojmë me A e kur nolët të djeg si kështu, do më thonë, a mundesh me një pauzë me bo? Me thonë, nalo, mos djeg mo. Nuk e di a kem kështu me telekomandë dhe me buton, po zakonisht me Pauzë. tomël, me qumsht, okej? Ta me A, vita po. burim jetës. Po. Burim jetës. Burim i djegësit. Po, remi t'jeksit. Uh, shkojmë me sësën e radhës. Inshallah Adrina Ismail na vjen në emision. Kë kë ka helmi. Less Deb Experience. Ky. Në shkallën e Scoville është mbi 2.7 milion, okay? Edhe kjo kogja një farë lloj djegësi interesant, masi e kemi. Pikën e gjënojt se ko heq të mytë. Jo. Ah, ah, ah. Bëra një shkrep që atë Po, a, këtina më njarë qitë do të më timi kohë. shtu me atë, më njarë qitë tim. Flok. Që të që më të shkë, i vogli amo. Kjo? Bano, kësaj rodhe bano do maqar. Po, Po. që s'do me dora zet. A, mirë, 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 super. Mirë, okej. Ja se godzët, a. A, be bëjmë gëzuar, se kjo është i. Po, po. Santé. Ela, drëshki vika. Po ndyshe e përshëndesim sponsorin tonë general, Holidays Villa. Edhe po tash e pyetjen, në këtë villë, a është mirë, a është bukur, me kanë e kishe kalu një natë? Me që mos më thej, sa bëj zllau. Sa i plan herët. Vetëm më the të dua. Vet. Vet? Pse vet? Po më janë nice Po dua. veni që jetë veç vet. Okej. Edhe kisha kënu. Unë e të kisha thonë, ta kisha një ide. Pse s'pe bën një sesion live, kisha orë, kisha inçizu, okej, me ekip kështu, kishe kënu, kishe bo hare këto, ta, kishe mo naj këngëtar, naj diçka, mo naj këngëtare më mirë. Shumë të them këngëtare, kishe mo për një natë këto. Me kënua? Po, me kënu, me kënu. Ta isha do të më thani, unë s'jam përgjes. Luja bardh, luja, hajde. Djeks pyetjet, djeks sosi. Ta natë. A në erë në i musafir tjetër? Ë, Këtu kjerë dhe që bëkam vik, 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 Divi vik. ka këngëtore, këngëtore, këngëtore a këngëtore ke? Këngëtore. Këngëtore? Po, po. Ka shumë. Ta më një zgjedh Zgja, zgja. dy a tri a, a veç një. Duket s'pas na qitë shumë sos, vallaj. Se sot u djeg diçka. Ja më kam së goja. Po nejse që kësyn po më shumë pak kështu. Çka është stranta? Po. Ë Dhuratën, erën. Dhuratën, erën. Shumë be po lypti. A tha me kënu vlla çka. Me kënu, me kënu. E, Okej. bro, me kënu se dhe bot bajat veç një njeri ose dy. Bile kisha Po. ashtu alo tjerë. Fix. Fix. Bardh. Për ndryshe. Challenge-in e ke përfundu. Okej. Edhe i thesha që jemi fort, po. I forti je, veç muj me thonë bravo. Thank you. Një këshill për tjerët, njerëz. Një këshill për tjerët musafir që kanë me orën Spicy Show. Çfarë këshille ju kishe dhënë, për shembull, Sa i përket sus, ha? po, emisionit Sosa. Emisioni është on top shumë i gjellum. E sa i përket susa, të orë dhe mjollë që të në qesh, edhe shiqin në tomull me veti se. Djekst. Bardh, faleminderit që keve pjesë e emisionit. Faleminderit edhe teje. Edhe shikues të ndruar, faleminderit edhe një herë që na ndiqni. Shihemi në episodin e radhës. Spice Show. Spice Show. Hot vibe. Good show. Spicy show. Oh, oh.